Teddy Blushin duke shënuar një tjetër premtim të shkelur për tij. Nga verifikimi në teren, rezulton se ka ende shumë punë deri në përfundimin e këtyre pallateve, një pjesë të cilave sapo ka filluar. Në 22 qershor të vitit të kaluar, kryetari i Bashkisë së Tiranës Eron Veliaj deklaroi se brenda vitit do të futeshin në banesa familjet e para të prekura nga tërmeti në zonën e kombinatit. Por në fakt nuk rezulton kështu. Tani që kemi hapur totalisht kantierin, siç e shikoni në disa pjesë kemi avancuar dhe do jemi gati për të futur këtë vit familjet e para, siç është ndërtesa pasme. Madje edhe në 16 dhjetor të vitit të kaluar, kryebashkiaku i Tiranës bëri një tjetër premtim. Që nga fillimi i vitit tjetër, pra që në muajin janar shkurt, duke hedhur shortin për familjet e para që do futen, seksioni i parë fare është drejt përfundimit. Siç e shihni në teren, këtu askush nuk po punon dhe ende nuk dihet se kur banorët e prekur nga tërmet do të hyjnë në banesat e premtuar. Çdo ditë do t'i kujtojmë Erion Veliaj, një premtim të shkelur për tij, dhe do t'i faktojmë në teren mashtrimet e tij. Në 14 maj, votuesit e Tiranës do ndëshkojnë me votë kryemashtruesin dhe kryehajdutin e Tiranës. Faleminderit. Ishte sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Teddy Blushi. Rikthehemi materialit që ishte në transmetim pak më parë, që kishte të bënte me rrugën e Arbrit.